Nga sot, qytetarët do të mund të kërkojnë kthimin e pronave të tyre me vetëm dy dokumenta pranë agjencisë së re të krijuar si rregull e ligjit të miratuar në parlament. Kemi numëruar që për të plotësuar një dosje dhe kush është pronare di shumë mirë se çfarë ka hequr, duhet të sillte pranë agjencisë tonë minimumi 30 dokumenta. Sot këto 30 dokumenta janë zëvendësuar me vetëm dy dokumenta, sepse barën e provës me ligjin e ri e ka shteti. Shteti ja hoqi në 45-ën tokën pronarve, shteti duhet të bëjë çmos që këtë tokë t'ja njohë këtyre pronarve dhe të vërtetoj që është pronar apo jo. Një dokument origjin prone, kadastral, arkivor, një dokument i vjetër ku vërtetohet që ai në vitet e para 45-s ka qenë posedusi të prone dhe një dokument hartografik ku pozicionohet prona pretenduar nga natyre në mënyrë që ne si agjenci të dimë se ku të fokusohemi. Drejtoresha Sonila Qato, e ftuar në emisionin e mëngjesit në Vision Plus, tregoi dhe mënyrat e kompensimit fizik për qytetarët në Shqipëri. Kompensimi fizik do ketë përparësi përkundrejt kompensimit financiar. Ne kemi quajtur kompensimi fizik në pronën e njohur. Pra, për këto 11.000 dosje, agjencia do bëj njohjen e pronësisë, pra do ta quajë pronarin pronar të kësaj parcele tokë apo sipërfaqe, dhe brenda kësaj sipërfaqe, aty ku prona është e lirë, do të vazhdojë me kompensimin fizik në pronën e tij. Aty ku toka është pretendimi është trual, pra nuk u ka ndryshuar zëri kadastral, do të kthehet aty ku toka është e lirë, do të vazhdohet me vendimarrje për kthimin fizik të parcelës së tokës së lirë. Ndërkohë, elementi i ri i ligjit është vlerësimi ekonomik i pronave. Në kuptimin që atë vlerë ekonomike që prona ka pasur në momentin e shpronësimit, të njëjtën vlerë ekonomike do marrësh edhe sot aty ku ka ndryshim të zërit kadastral. Që do të thotë që aty ku toka ka qenë bujësore dhe sot është trual, ti do vlerësohesh ekonomikisht, do të kthehet ajo sipërfaqe tokë trual me vlerë të barabartë ekonomike me tokën që të shpronësuar në vitet e para të regjimit komunist. Fondi për kompensimin financiar është më i madhi i vënë ndonjëherë në dispozicion nga çdo qeveri shqiptare sipas drejtoreshës. 24 milion dollar janë një shenjë e seriozitetit që kjo qeveri ka karshi zgjidhjes përfundimtare të këtij procesi, sepse asnjëherë në historinë 23 vjeçare asnjë qeveri nuk ka vendosur në dispozicion të kompensimit financiar të pronarëve një shumë kaq të madhe. Sa mbulon ky 24 milion? 24 milion dollar janë të barabarta me 7 vite buxhetore të vendosur arjesht nga qeveria e kaluar për të bërë një shembull. Sipas zonjës Qato, edhe pronarët e tokave të zëna nga ndërtimet pa leje do të marrin paratë deri në masën 70% nga qeveria shqiptare.